Unaza e plazhit një rrug, thuaj se paralele me rrugën pavarësia, mbardë problemet të mëdha, përsa i përket sinjalistikës rrugore. Endërtuar së fundmi, në shumë zonat të saj, mungojnë bikalimet, pjesë të domozdoshme këto të sigurisë rrugore. Jo rallë qytetarët e përshkojnë këtë rrugë duke marë për një risk të lartë për jetën, tek sa ka përcejnë bërdurën e lartë gati një meterë ndërsa në shumë pjesë të tjera semaforët kanë dalë thuajse jashtë funksioni, teksa vizimet e bardha ose janë zbëruar plotësisht ose nuk janë kryer kurrë. Bëhet fjalë për një lagjë të mbi populluar, kryesisht me banorë të ardhur nga shumë zona të vendit. Dikur një zonë thua i se e shkret, sot që nga shkallnuri e dre në shkozet, janë ngritur me mirë shtëpi apo apartamente. Por për fatë keq, bum të keqë, ky bumë banorës e cë në rrug të pasigurta për kalimin e të cilave, këmbësori duhet i bëj sytë 4. Problemi bëhet ako më mëjnë pret tani me nisjen e sezonit veror. Pasi shumë turist nga Kosova dhe Macedonia banojnë në shtëpi pasë qinave, ose pas kësaj ruge nisur nga të shmimet e ulta të, të qeras.